på du med himmellus på manin mohit Shaq ka me fitu me bë 4-2 Unë ko me dal me luftu me shosh Nina alternativa na kena me sunure Startit po vazhdan klan me qi po filan Koncentremi hatashen plani jon po vazhdan Kjo saksia shoku jem me bë 4-3 po lufton Kur po ta fut lull bolitaj po qëran e tranila Frontin po e mon me bë 4-4 mas paketet Ty po të vran se kjo gimi shoku jem loj shumë nervoz mes nojt pe ne vet Ko shon po ta qëllon tuk ty po të rëzën tavolinës ti pim shon Prej nervozës testaturën djallu ti pe kafshon e kjo odri Shumë lojtarisht tir me bë 4 një rafal po ju bom pra shpital e ka dal qa ke shun e tu kalzu me ke ktoni na cidin kërkër s'munët me luftu ka strategi të ringu me tre single me tranu s'munët kërkër është mi mashtru se për kodel shumë t'am fu Terrorists win Na jena trima, na jena trima Po shkoj pe ljumë një lojte alternativa Na jena trima, na jena trima Kur t'luj na koncern, na prej na me zika Na jena trima